është e domosdoshme që të vendoset një korrektim kombëtar për votat që partitë nuk mund të përdorin në nivelin e rajonit zgjedhor me qëllim që të korrigjohet dëmi, që sistemi zgjedhor i përzgjedhur nga PD dhe PS i bën përfaqësimit proporcional të shqiptarëve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të vazhdojë të jetë një institucion i pavarur dhe të funksionojë me një ligj të veçantë.